Gara për fituesin e Big Brother VIP Albania është ndezur në maksimum, teksa votat e momentit tregojnë një interes të jashtëzakonshëm nga publiku. Sipas të dhënave të fundit online, janë regjistruar afërsisht 1 milion vota për katër finalistët, duke e kthyer këtë finale në një nga më të fortat ndonjëherë. Aktualisht i pari në renditje është Mateo, i ndjekur nga Miri, më pas Selin dhe në fund Roger. Diferencat janë të ngushta, sidomos mes tre të parëve, duke treguar një luftë të fortë deri në fund. Me 4 ditë të mbetura deri në finale, gjithçka mbetet e hapur dhe çdo votë mund të ndryshojë rezultatin. Publiku duket më i angazhuar se kurrë, ndërsa rrjetet sociale janë shpërthyer nga debate dhe mbështetja për banorët e preferuar. Një gjë është e sigurt, kjo finale pritet të jetë një çmenduri e vërtetë. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.